Cât e pe studiu, ca cât pe ate, a, și ca ki o dreci. Po heç me se shumë njeri interesant je, va fan kulo po sotja. Po shumë pis po bosh bre vlo. Po vis po plet mi un gjit njeri. Po lese kërë. Po qka ta njeri bre? Po qka ta bre, stollet? Ti dhe ti qka këtu përgjeq? Ti aaa, me njerë me shtramu. Hajde mëre, qka pojë, po se qka një. Ne, dzër. Va fan kulo bre. Hajde besi që i sa poshtër bre. Po dzër, po qaj. Ce ce ulu? Hei, ce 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 Sfula me të dha kanë gjyre borra e zezë qaja. Pa këtu përgjith, ti dhe asë është kështë kuptuat edhe. Më të smirët vesh, nuk është i kjarë. Zërë, pitë që kore që të sovë. A përta me pina i se. Gjithë të është ramu njerës. Zërë, ajte mo, gjithë të shqipë. Për mu të është e borë. Zërë, pi borë, ju delë në kamirë, që ka. Bëtë e një kuqë atë e rizio. Bardha është këtu. Ja, dhe i kuqë i delë. E i kuqë që është, bërë dhe zdelë. I kuqë që është, për zërë, fjo është. Ka dojnë në kamirë. Ka le zutë drenu. Ajde, mo, që të më Dhe drita e reflekton zesën për të bardhë. E bardhë që shë bardhë, vërtet është gjoftu. E budala. Yes. Në koftë dhe për vajtë. Po krypa, e kalëzun kreshë është darë fizikë. Po, a i po të thotë, ati, me një të shrama, pëshe, vë? Të reshë, vëjmë, ashtë jërë. Më shumë, po më kështu që unë e shumë këta. Resh, mbyllë shaktit, zipit. Zipit me mu jo, me mu kur, hisë për 700 vjetë, që të apoj fer jetën, qaq. E di, e di, e di. Fer. Gjehnem të apoj nejën këto. Mosni me mu amoni u kurt. E di, e di. Mosni. E di, e di, me ty s'pa da si gjonë, ti e pa dhe me mu, e qënë se e ke me mu, do të merë. Kur me ty se kam? E pa tëre, e kështë me dhe. Në moment e pa ta, se shumë kesh po reagon, bra, ti resha. Sa në gjurë e zonë, a në folë gjithë. Këtë sa asë, ti e, e pëse, qka është ta? Këtë që ajon pëngoj mu, që ajon pëngoj mu. Se e bënë gjithë kohës. Se s'kuptoj. Se e bënë gjithë kohës, mu ma bënë. Po të betona zëtë të pyti a, të pyti normal. O zëtë, po kjo kejtë koni për qesh krejt, jo veç vetë forte. Krejti për qesh. Krejti për qesh. Bën për herë. Ma bën për herë. Ka shumë. Ka shumë drejt. A vëdet. Po, e ka kop zuri që ka më dol vet. Jo. Ja, ja, nuk ka ti kush që më dol. Ti. Ole. Harrova ti. Ja, mos. Harrova.